Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad, wa ala ahlihi tayyibin at-tahirin, wa sahbihi al-muntashabin, wa ala jami'i al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit me shpërplotet. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës fjalë që zgjojnë çdo besimtar. Ka çaste që njeriu ndjen se zemra i është rënduar. Ditët kalojnë me ritëm të shpejt, angazhimet shtohen, sprovat e lodhin shpirtin dhe pa e kuptuar, zemra fillon të largohet nga përkujtimi i Allahut. Në ato momente, nuk është pasuria ajo që e ringjall shpirtin, as fama apo kënaqësitë e kësaj bote, por ajo që e zgjon zemrën është një fjalë e sinqertë, një ajet i Kuranit, një këshill e profetit Muhammad, ose një urtësi e ardhur nga imamët e Ehli Bejtit paqaqoftë mbi ta të gjithë. Kurani nuk është thjesht një libër për t'u lexuar, por një mesazh i tërë për t'u jetuar. Çdo ajet është thirrje për zemrën, është një kujtesë për mendjen dhe një dritë për shpirtin tonë. Allahu nuk na flet vetëm për të na informuar, por për të ndryshuar çfarë kemi në brendin tonë. Sa herë që besimtari e lexon Kuranin me zemër të hapur, ai gjen në të përgjigje për shqetësimet e tij, forcë për sprovat dhe shpresë për të ardhmen. Allahu thot në Kuranin e shenjtë se Bismillahirrahmanirrahim. A nuk ka ardhur koha që zemrat e besimtarëve të përulen ndaj përkujtimit të Allahut dhe ndaj së vërtetës që është shpallur? Ky ajet nuk është thjesht një pyetje drejtuar të gjithë njerëzve, por është një thirrje hyjnore që depërton në brendin të në ndërgjegjen e çdo besimtari. Ky ajet na fton të pyesim veten se: a është ende zemra ime e gjallë? A ndjej kënaqësi në adhurimin ndaj Allahut? A më prek ende fjala e Allahut të plotfuqishëm? Të dashur vëllezër dhe motra, zemra jeton vetëm me përkujtimin e Allahut. Ashtu si trupi nuk mund të jetojë pa ushqim, edhe zemra nuk mund të jetojë pa lidhjen me krijuesin e saj. Njeriu mund të zotërojë gjithçka që dëshiron në këtë botë, por nëse zemra e tij është bosh ndaj përmendjes së Allahut, ai kurrësi nuk do të gjejë qetësinë e plot. Allahu thot: vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Ajeti 28 i surës Ra'd. Sa herë që njeriu largohet nga dhikri, pra përmendja e Allahut, shqetësimet fillojnë ta pushtojnë, sepse zemra nuk gjen rehati. Por kur gjuha e tij fillon dhe kthehet në rrugën ku ai përmend Allahun dhe zemra mbështetet tek Zoti i gjithësisë, frika zëvendësohet me besim dhe ankthi me qetësi. Dhe këtë gjë na e premton Allahu i madhëruar në Kuranin e shenjtë dhe na e vërteton kur Allahu thotë që vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Profeti Muhammad, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ta dhe mbi familjen e tij, ka thënë: shembulli i atij që e përmend Zotin e tij dhe atij që nuk e përmend është si shembulli i të gjallit dhe të vdekurit. Prandaj besimtari nuk duhet ta kufizojë përmendjen e Allahut vetëm në namaz. Dhikri duhet ta shoqërojë njeriu në çdo ditë të jetës së tij, në çdo moment, në punë, në familje, por qoftë edhe në vetmi. Mos e lejo që kjo botë të mashtrojë. Kjo është fjala e dytë që besimtari kërkon të dëgjojë dhe që të zgjohet nga angazhimet e kësaj bote. Një nga rreziqet më të mëdha për besimtarin është të harrojë se kjo botë është e përkohshme. Pasuria, bukuria dhe fuqia janë dhurata kalimtare që Allahu t'i ka dhënë ty. Ato nuk janë qëllimi yt i përfundimtar, por një provë se si do t'i përdorësh ti ato në jetën tënde në këtë botë. Allahu thot në Kuranin e shenjtë: jeta e kësaj bote nuk është tjetër veç se kënaqësi mashtruese. Sura Al Imran, ajeti 185. Imam Aliu paqaqoftë mbi të na kujton dhe thot se bota po largohet, ndërsa ahireti po të afrohet. Secila ka bijtë e saj. Bëhuni prej bijve të ahiretit dhe mos u bëni prej bijve të kësaj bote. Pra kjo këshill
është shumë e thellë për një besimtar i cili kërkon që të zgjohet nga ankthet, dëshpërime, depresioni ose stresit e kësaj bote, sepse çdo ditë që kalon na afron më shumë me takimin e Allahut. Prandaj njeriu mos të demoralizohet me gjërat negative që mund të ndodhin në këtë botë, por të mbështetet në Zotin e një dhe të vetëm, sepse Zoti i gjithësisë jep më të mirën atij personi i cili ja dorëzon punën e tij Allahut dhe e din që Allahu do të bëjë më të mirën për ta. Fjala e tretë që një besimtar kërkon që ta dëgjojnë në jetën e kësaj bote është se pendimi gjithmonë është i hapur për të dhe është dera e mëshirës së Zotit të gjithësisë. Asnjë njeri nuk është i gabueshëm. Gabimi është pjesë e natyrës njerëzore, por vazhdimi në gabim është zgjedhja e personit. Allahu e do robin që kthehet tek ai me zemër të penduar dhe me zemër të pastër. Ai thot: "O besimtar, pendohuni tek Allahu me një pendim të sinqert." Prandaj dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na thot dhe na këshillon se më i miri prej gabimtarve ose mëkatarve është ai që pendohet. Pra mos e shtyp pendimin tënd për nesër, sepse askush nuk e di nëse do të arrijë atë të nesërmen. Çdo ditë është një mundësi e re për të kthyer tek Allahu i plotfuqishëm. Fjala e katërt që besimtari kërkon të dëgjojë është se Allahu nuk harron as edhe një vepër që ti bën. Shumë njerëz mendojnë se veprat e mëdha janë ato që shpërblehen, por Islami na tregon se veprat e vogla shpërblehen dhe më shumë se sa veprat e mëdha. Allahu e sheh veprën e vogël të bërë me sinqeritet të madh dhe e peshon ato më shumë se sa një vepër e madhe e bërë për sy e faqe. Allahu thot në Kuranin e shenjtë: Bismillahirrahmanirrahim. Kush bën qoftë edhe sa pesha një grimce të mirë, do ta shoh ata. Një buzëqeshje, një fjalë mirë, një dorë e shtrirë për nevojtarin, një lutje për prindërit apo një falje e sinqert mund të bëhen shkak për mëshirën e Allahut ndaj teje. Imam Sadiku paqja qoftë mbi të ka thënë: mos e nënvlerëso asnjë vepër të mirë, sepse nuk e di se cila prej tyre do të pranohet. Fjalia e pestë që kërkon besimtari ta dëgjojë dhe të zgjohet nga rëndësa e kësaj bote është se të kujtojmë gjithmonë ditën e takimit me Allahun. Vdekja nuk është fundi i jetës, por është fillimi i përjetësisë sonë. Çdo njeri do të largohet nga kjo botë duke marrë me vete vetëm veprat që ai ka bërë. Allahu thot: çdo shpirt do ta shijojë vdekjen dhe tek ne do të ktheheni. Pra si thot Allahu: kullu nafsin dha'iqatul maut, pra dhe çdo shpirt do ta shijojë vdekjen dhe ne do të kthehemi tek Allahu. Imam Aliu paqja qoftë mbi të ka thënë: sot është dita e punës pa llogari, ndërsa nesër është dita e llogarisë pa punë. Pra nuk kupton se njeriu jeton në këtë botë ku ai punon, por nuk jep llogari. Në ditën e Kiametit ose në ahiret, njeriu do të marrë me vete punët e tij dhe aty do të jap llogari për çfarë do lloj gjëje që ka bërë në jetën e kësaj bote. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm në fjalë, në vepra dhe në marrëdhëniet tona me të tjerat. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, të mos presim që sprovat të na zgjojnë. Le të zgjohemi sot, ndërsa dera e perëndimit për ne është ende e hapur, teksa gjuha mund të përmend Allahun dhe duart mund të kryejnë vepra të mira. Lutja jonë është që Allahu të na mbarsoj, të bëjë zemrat tona të gjalla me dritën e Kuranit, të na largojë nga pakujdesia, të na forcojë në rrugën e drejtë dhe të na bëjë prej atyre të cilat falenderojnë Zotin e gjithësisë dhe kur dëgjojmë fjalën e Allahut, e zbatojmë ato me sinqeritet dhe qëndrojmë në këtë rrugë të pa lëkundur. Në Kuran gjejmë lutje të ndryshme dhe do doja ta mbyllja temën e ditës së sotme me këtë lutje: O Allah, mos i lër zemrat tona të devijojnë pasi na ke udhëzuar dhe na dhuron nga mëshira jote. Vërtet, ti je dhuruesi i madh. Është ajeti i 8 i surës Ali Imran. Të dashur vëllezër dhe motra, të mos harrojmë që Allahu është me ne në çdo hap tonin. Ta përmendim atë, ta falenderojmë për çdo të mirë dhe Allahu na mbarsoft në çdo hap që na hedhin në këtë botë. Në këtë moment të dashur vëllezër dhe motra, duke ju lënë mbrojtjen dhe ndihmën e Allahut xhaleshanuhu, ju përshëndes për përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju.